Sira Midani, një emër i madh i futbollit shkodan lati shqiptar dhe bashkohës si të madhi dhe Ragami që sot po përcjellet në banesën e fundit. Pa dyshim këtë çardhje. Sira Midani. Hajra nuk e besoj, me gjithse a i ka pas një smundje shumë gjatë edhe shumë të keqe. Kjo dojë smundje ti mori edhe jetën. Ashtë, nuk se kam i din se mund të përqedi Zan Ragami sot. Me atë shnet, me atë jetë të regullë që i ka zhvilluar. Pytime të shumë të në fushën e lojës, i në fituar trofe. Po tjetër, zëndikës, unë në kena kena, jo vetëm futbolistët i një ekipi, në kena kena edhe shumë fëminijet, se kena në një lazje. Dhe trofet, që kanë ardhë një masjet e një nërë kontribusit e mëdhe të këtë një të rëve, pa qenë pa të të Zan Ragami, si lojtar, si trener, si drejtues i klubit në Vllaznia. Një humbje e madhe për futbollin shqiptar në përgjithësi? E pa imagjinueshme. Rrath pa për familjen e tij, për rrath 28 për shpërdashet. Nuk të kemi bosqeshin e tij, zakonshme, atë qëtësin e ti në arsëtimin, në logikën, në tanë në dërëtimit ishe i përkërim. Falenderit, Dani.